bashkë kundra një njeriu, për një veprim aq të poshtër. E thashën aty në prime. Po di, që e the? Mos çaj hapur. Mos dita ai, 10 veta, 10 veta mos dalë ai. Tregoj veten time, kaq. Ti mos u merr me mu. Sa i shqetësum jeti atë Po i vjen inat me se ky shfrytëzon femnat. Pse të vjen inat? Veta mos dile ti nominim. Po ti i shfrytëzon. Unë e burrash e kisha lënë Ti këtë i gjë. shfrytëzon. E kisha lënë se era parë, era parë 17 veta jemi bo gjithë bashkë kundra teje për ato veprim që ke bërë. ti. Ah, ku veprimin? E, mo, për veprimin po them, mo, Veprimin thashë edhe për nominim. Për veprimin. Jo, më jo, për patjetër. veprimin. E mos të dilte ky nominim. Jo për veprimin ta, Mos të dilte ky nominim me 10 Mos e ndjej veta. veten Për fjalët, kënaqur. për fjalët që tha, absolutisht që po. Mos e ndjej Për veten. gjërat e Me tjera. 10 Ja, pra. me 10 veta mos Po ja dilte pra nuk nominim. doli Ishte ajo turp video. Për këtë shtëpi. Nuk doli ajo video për ty. E s'doli video, ik gjej, dil jashtë i gjej video. Po po. Po mirë, ti pse dole S'ke faj nominim ti. xhanën? Po dihet më. Ka faj tjetër kush? Po ti pse doli ti? Ka faj. Jo, jo. Po ja pra. Forca. Një mali, një ti, po the, po mi më më thoj za nuk ka rëndësi, pa ose me dy delo. Momentin Nga unë se Po kam. nga dy është o burr. Unë ta them sy, do, atë. Po çfarë si ka, se unë s'jam as ti s'je budalla, as jam unë budalla me nominu ty. Po Dakor? është e kot. Ah, Se situata, kur t'jetë situata, hë. Po mjafton o burr, një dy. Po çka ka, s'ka si gjë. Me dy del aty, i ke marrë punë. Po me 10 veta mos dilte ai, shtet, domethënë, usta, kena hyp gabim këtu, ikim edhe kemi gjumë. Po, që kënaqë, more, oh. Por ta kuptosh i çik ti?